Jedno od Francuske. Unijam kolonel Seferi Sufi. Ja sam pukovnik Seferi Sufi. Šef je planifikimit. Šef planiranja. Vodot štovete komanda sforca trusor. U okviru štaba kopnjeni snaga. Ashtë ndër edhe privilegj dhe knatësia mëdhe të jem i sot para jush. Znači, për kasë mirë i të veli për zadovoljstvo dhe prujë për vama. Miqësia dhe vazhria shqiptaro-kroate, kosovaro-kroate e mashtë e hershme. Prijatelës i bratë, kosovare i hrvate e doma rano poqëllo. Dhe juve si veteran të luftës shtirimtare për shtetin kroatë. I vas, kao pripadnik i domovinskog rata dhe Hrvatsku državu. Ju ndjejmë si veteran të luftës shtirimtare për shtetin e Kosovës. Ja vas smatram kao veterani i borce za kosovojevske vojske Kosovës. Sot, shpëtoj rastin të ju informoj me komandën e forcës topsore. Iskoristit që priliku da vas upoznam i informishem o komandi kopreni snaga. Si komponenta e vetme e forcës sigurisë Kosovës. Kao jedna komponenta forcës bezbednosti snaga. Pasi që komponentën e forcës vajrore e kemi në proces qëllimit. Znači kao jedna komponenta, por të imamo komponentu vazbëshni snaga koja je tek u razvoju. Dërsa komponentën e forcës detore veç nuk e kemi. Pošto pomorske snage ne možemo imati, jo nemamo more. Se përket historikot shkurtër, unë e kam besimin e plot që ju keni informacione mjaftueshme për historikun e organizimit të forcëve të armatosëve të Kosovës. Znači, jednostavno, pošto smatram da vi znate o historijatu, prilično mnogo informacije o razvoju kosovskih bezbednosnih snaga ili obrane snage Kosova. Përpjekjet e popullit shqiptar. Nastojanje albanskog naroda. Jashtë kufive të Shqipërisë. Van granica Albanije. Kanë qenë gjithmonë për pavarësi. Bile su uvek usmerene ka nezavisnosti. Dhe liri. I slobodi. Dhe ato kanë kulmu me përpjekje 100 vjeçare. I one su jednostavno posle stogodišnjih napora. Duke u kurorzu me luftën e fundit të organizuar nga ushtria shtrimtare Kosovës. Koja je jednostavno dovela do kosovolevskog rata, kosovolevskog vojske Kosova. Ushtria shtrimtare Kosovës, si që dini, Kosovolevska vojska Kosova, kao što znate, pas 12. qershorit, nakon 12. juna, në bashkëpunim me strukturat e NATO-s, u saradnji sa NATO strukturama, është demilitarizuar, jetë demilitarizovana, proces që ka zgjatë 3 muaj, proces që e trajë 3 mesta, dhe në shtator të vitit 1999, i ku septembru 99. godine, jemi transformuar në trupat e mbrojtjes e Kosovës. Më transformi sa një udartit i korpus Kosova. Si trupat e mbrojtjes e Kosovës kemi funksionuar për 10 vite, znači kao udartit i korpus Kosova funksionisali smo 10 godina, deni në vitin 2009, do 2009. godine, kur pas pavarësis Kosovës në 2008, znači këte nakon nezavisnosti Kosova 2008. godine, është avansuar në një status tjetër, znači transformisa në drugi status, në një forcë ushtarake, por me kufizime ligjore, jene orërë në snagi sa određen zakonskim ograničenjima, në forcën e sigurisë Kosovës, u kosovske bezbednosti snagi. Kufizimi kryesor i forcës sigurisë Kosovës, glavno ograničenje kosovske bezbednosti snaga, ka qenë misioni i mbrojtjes teritoriale, znači bila je misija odbrane teritorijalnog integriteta, që është misioni kryesor i një forcë të armatosë, koja je glavna misija jetnih orërën snaga. Në djetor, shkëm të tjetë, në djetor të vitit 2018, në mëmë në 14 djetor 2018, 14. decembrë 2018. godine, Kuvendi Kosovës, Parlament Kosova, mori vendim, e do në odluku, të miratoj 3 ligjet kryesore të FSK-s dhe Ministrisë Mrojtjes, da donese 3 zakona o Ministarstvu, o Forca Kosova i Kosovski bezbednost snaga, u Forca Sigurisë Kosovës, pri čemu si Kosovski bezbednost snage, legitimot, legitimišu kao legitimoci forc kao snage
e cila ka për mision kryesor, ko e ima osnovnu misiju, mbrojtjen e territorit, odbranën e territorit, sovranitetit shtetëror, sovraniteta, mbështetjes ushtarake të autoriteteve civile, znači vojnë podršku civilnim autoritetima, dhe pjesëmarrjes së barabartë si ushtri tjera në operacionin në Donbas. I učestvovanje